provohet. Mund të ketë dhe ka shumë më kate, shumë probleme të tjerë, por... Fajnë për Saliu. Sigur që për këtë situatë... Vazhdoj. Kush e solli këtë se? Vazhdoj pra pak. Unë isha duke thënë, isha duke thënë gjë tjetër. Jo pak, jo ka Saliu. Unë isha duke thënë gjë tjetër, po ju e keni problem të ashtë. Se më të sënohet Saliu. Ta dhjojmë dhe shlemur. Unë dhe më këtë, Lulzim Basha nuk e dha dorëheqjen nga dëshira, dha i detyruar, ja kërkuan dorëheqjen. Dhe duhet ta jepte nga dëshira që të regjistrohet dorëheqja. Këtë bëri, se si dia të bëj unë komendin apo burrë. Ma kundërshton. Jo, jo, po ta mbaroj flamur dhe represioni, po. Këtë se dia. Nuk është çështje komploti, pra është çështje që i detyruar nga grupi parlamentar i vet, i cili kërkoi dorëheqjen, dha dorëheqjen dhe tha që unë po bëj një hap pas. Nuk tha që jam larguar nga politika. Dhe sigurisht dhe vetë ka thënë që do rikthehe me një proces votimi. Unë këto pres. Dhe çka ka këtu? Është krizë normale. Pra ka ikur dhe nëse do rikthehet, do shkojë të votohet. Po se votuan në Kran, do ikë. Po flasim. Po tallet. Kjo është. Ore, dakord, mund ta shash, mund ta kërdisim se është krizë normale. Ja, ja. Gjore. Basha, jo, jo, fillon zonë shpikim, shpikim. Shiko, të lutem. Fatkeqësia këtij vendi është se keni. Jo, jo, ai po thotë një gjë të vërtetë. Jo, jo. Jo, jo. Fatkeqësia ai po thotë njerëz që mendojnë si unë. Po të lutem. Vjen keq. Jo, nëse fatkeqësia është pa njerëz që mendojnë si unë. Të lutem. Sepse të justifikosh për po të ishe me njerëz që mendojnë si ty, si Saliu, ky vend s'duhet ekzistojë atë, po pse ka njerëz si unë? Zoti Nova. Ka njerëz ky vend ekziston atë. Ai ka bër bastardlikun më të madh që mund bëj një qytetar i politikan dhe ti ke pafytyrësinë për ta mbrojtur atë bastardlik. Është turshëm. Çka punë fytyrës të bëjë kujt duash, po jo. Është turshëm kjo, kaq. Fakti që mbron Saliun, e ke 30 vjet që i rri aty nga mbrapa. E me gjithë zullumet poshtësi që na bën nga mbrapa. Ne tregojmë fytyrën tim. Ne tregojmë dinjitet. Ne tregojmë fytyrën. Se kjo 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 kategori, kjo kategori. Ju jeni as pasur se i tregoni fytyrën njerëzve që kanë fytyrën. Kaq po them, kaq po them. Jo. Tani. Po fytyrën. A diku po? Po pra po. Të rriqen mbrapa fytyrën. Këtë më të rriqen. Ore, kesh fytyrën dinjitet, nuk bën ato pastat bastardin. Edhe bastardligjet nuk mbrohen. Kaq shumë të flamur. Të gjithë dinë që ti ke nga kuksi flamur se nuk të voton të njëri atje. Em tregoti mu fytyrën dhe shkova atje, po më tregoti mu fytyrën. Dit brava, jo ti. Se mos na zgjeni atë amas. Po jesh nuk kuash u kthem ndaj. Po zot, kjo matan. Po tani trego mu fytyrën. Kthem u matan, mos ke vërtet kja fytyrë. Po më tas po flas. Shikoj, tani mos më lind të ndry. Kthem ata jo. Të fut ju lutem. Tash ti të them të vazhdoj të flasun. Si do flas tani por unë do të them dhe unë diçka. Jo do të më po më dëgjoj një fjalë pak. Pranoj vetë xhevet ton. Por fyrje e fytyrës okay, këto këto s'ke dhënë. Flamur. Jo, jo. Të lutem. Jo, apo jo, fol me këtë. Po s'ke dhënë. Fare. Tani fare. Ka një. Ja një minutë. Unë do t'i them diçka, po jo t'i them diçka. Po më thua ça dush valla. Unë nuk kam, shiko. Unë mendoj që ti ke të drejtë na diktua. E para, shiko, unë nuk më plas fare për kush fiton, fitoj kush. Po më dakor. Për mua unë ta kam mendimet e tua. Ta marrin vullnet. Dhe ky duhet ta respektoj. Se po e morën fytyrë, do fëlliqet më kesi. Zotëri, ti ke mendimet e tua. Ta marrin vullnet. Dhe ky, por këto gjë. Dhe ky zotëri duhet të respektoj ty. Kjo kape sulmon çdo njerëz që ka bërë kjo. Kjo është banalisht, por ne kanë rënë këtu këta. Jo, të lutem. Pra ne këtu këta. Po të lutem, shiko, shiko çfarë problemi ka. Ti the një gjë shumë drejt. Lulzim Basha ka drejtë edhe të rikthehet. Dhe të rivotohet, e të gjitha. Por ne nuk po diskutojmë këtë. Po jo, dhe se nuk ka. Jo, jo, jo. Nuk ka kuptuar. Po jo, të lutem. Ne po diskutojmë, po të lutem tani. Të lutem. Ne po diskutojmë një gjë krejt tjetër. Ne po diskutojmë që Lulzim Basha ka dhënë dorëheqje. Dhe pra aq kohë sa ka dhënë dorëheqje, ai është deputet, është politikan, ka dhënë dorëheqje, ai e jep dorëheqjen plotësisht me të gjithë procedurat përkatëse. Mbarojnë procedurat, jepë dorëheqje. Shko zgjidhësohet në gjykat. Do të kthehesh prapë me vote me dita. Ktheu. Po si po thua? Po jo mos më thua. Unë këtë po them, ajo që kanë thënë, ai nuk shkon në gjykat sepse duhet zgjidhet dikush tjetër më vëlla dhe nuk zgjidhet. Po lere mo ato se hangi me rakun. Është kolaps vëlla. Po lere mo po ska lidhje ajo fare. Edhe pse saktohet to statuti një nga nënkryetarët. Jo një minutë. Partia kolaps sipas tit, ai duhet bëj një ai vite gjysmë pushimi. Sepse Juve sulmoni çdo një ndeshëm në atë parti vetëm pse s'është me Saliun. Jo më bën vetë. Po vëmur. Pashpa. Jo rradhë po ja. Ka të drejtë me mediat e Saliut e me gjithë forumet e Saliut me gjithë ata. Jo rradhë po ja. Shiko. Ti ke shkuar me propozimin e Lulzim Bashës te Instituti për Lirë. Jo rradhë bëni këtë më. Jo rradhë. Ke drejt ta mbrosh Lulzim Bashën, nuk po të. Se gënjem, s'ke fytyrë që gënjem. Kjo është vërtet. Kjo është e vërtetë. Ti turp çka njerë. Po diun mo. Unë jam propozim në Lulzim Bashës. Po. Unë s'kam marr asnjë cent nga Lulzim Bashës. Unë kam shkuar tek pandemi. Absolutisht, absolutisht. Unë kam aplikuar atje si të gjithë dhe duke qenë se njerëzit më njohin atje, më ka zgjedhur sepse besoj tek unë valla. Kam qenë unë aty ku ke qenë? Kur kam bërë ndërhyrje. Po. Shiko, po çfarë këtu, nxirre këtu. Nxirre këtu dhe lëse është e vërtetë. Ama do japësh dorëheqjen nëse del çështë kështu. Do japësh dorëheqjen nëse del çështë. Kam qenë prezant. Jepë fjalën. Jepë fjalën tu. Nga ai pranoj. Jepë fjalën. Pranoj bot. Shko drejt vetë vrasjes. Nuk kam mundësi, nuk kam mundësi. Nuk kam mundësi. Ka më zumer me. Po s'kam kod me. Ai bëni këtë. Po kam kod me. Po flamur ju. Po nuk merr pa. Kjo është. Kjo është mashtrim edhe më me pagesë, po le të them. Po shumë teori konspirative ju. Shumë të pagesë nuk ka. Ju me teori konspirative vetëm ka. Kaq kështu. Kaq kështu.
Sot Partinë Demokratike e drejton Lulzim Basha. Sipas Edi Ramës. Po, ta thuash. Po. Do ta thuash. Po. Sepse atë do Edi Ramës. Sipas Edi Ramës. Po. Thuaj edhe sipas Joe Bidenit po desh. Po. Do të jem aty. Po. Edi Ramës dhe Yuri Kim, s'ke nevojë të shkruaj. Edi Yuri Kim. Po. Okej. Kaq. Sipas Edi Ramës dhe Yuri Kim, sot Partinë Demokratike e drejton Lulzim Basha. Çfarë ju thoni ju qytetarëve që nuk kuptojnë më asgjë se ç'po ndodh në partinë tuaj? Pse duhet të vijojnë ti mbështesin njerëzit? Po. Ta them unë. Ja, një, disa prej tyre jemi dhe ne këtu. Po. Çfarë na thoni Flamur ju tani? Po. Me gjithë këto që ne shohim, një karikaturë e shëmtuar po. E pluralizmit politik në Shqipëri. Edi Ramën ta lëmë për një moment ta mendojmë tani në këtë bisedë, se pastaj do hyjmë dhe te Edi Rama. Edi Rama është 99. I ka bërë të gjitha dhe i bën të gjitha. Po. Ta lëmë për një moment dhe të shikojmë edhe një moment të punën tuaj dhe le të kthehemi te Edi Rama dhe të flasim edhe për Edi Ramën. Po. Se cili nga këta ka vritje të tjetë urdhëro zotri. Çfarë do të them shqiptarëve? Çfarë do të them? Po. Ja ne, edhe ne këtu. Po, gjithë kujt. Urdhëro. Me Konigali. Me Konigali. Ishte një zyrtar i lartë i FBI-t, i pajtuar, i korruptuar nga Edi Rama për të likuiduar opozitën. U zbulua dhe ngeli skenari për gjys. Tashmë, Edi Rama dhe Yuri Kim vazhdojnë skenarin me gjykatën. E vazhduan në shkallë të parë, kur pala, kur nuk, ajo që sot quhet duan të quajnë pal, nuk pranoi të ishte pal, nuk një nuk pranonte të ishte pal dhe nuk ishte e pal, dhe kërkuan ta regjistrojnë me dhunë pas gjyqit ankimimin si pal, kur ishte dokumentuar që si pal. Pra, çfarë ka ndodhur? Dhe tani të dy këta Edi Rama Ram Gonigali dhe Yuri Kim janë dekretueset e pushkatimit të Partisë Demokratike. Me Gonigal gjykata ishte toga e pushkatimit të kësaj partie. Këtë ju them unë sot shqiptarve, demokratëve, opozitarve të këtij vendi. Bravo. Me këtë vendim, fal. Sikur me Gonigalin mund të dalë padrejti mos ishte zbuluar historia politike. Prit. Prit. Pse a mund të themi çfarë vendimi nuk ka qenë surprizë për ne dhe për demokratët. Pse? Ne e dim, Edi Rama, pa diskutim, do të donte të kishte pengun e tij atje, e ka thënë në parlament, ty të dua, ta kishte, sepse me duke pasur atë, duke përdorur atë, gjunjëzon, rënon, shkatron dhe likuidon opozitën. Edi Rama është njeriu që ka mbledh urrëtie genetike për këtë forcë politike që përmbysi regjimin e etërve të tij. Dhe që tentoi fillim ta integrojnë në këtë parti ta merrte dhe nga i se mori, kam lep. Dhe Edi Rama don ta likuidoj. Ka gjetë në fillim një brav që e mori peng me çështjen e parave ruse dhe tani një alibash. Sigur ti thua shemën dhe mbiemi se ti nga këta se. Një, jo, ta bashkon Saliu, ta them Alibash. Po pra, një Alibash Kaplani, një Alibash Kaplani që e mkon me para, tash e ka marr peng, që ndihet sikur është drejtues në fakt në emër të titullarit firmosi dërkush, e kupton se këta janë pitkini spital. Ngjarjet e këtyre, për sa i përket aspektit social, ndërsa për sa i përket aspektit politik janë ulëritse, janë dramatike në kufit të tragjikës. Pse them kufit të tragjikës? Sepse me këtë vendim, padrejtia ishte e tillë që tenton të asgjësohet të lihet jashtë zgjedhjeve Partia Demokratike, forca kryesore e opozitës. Dhe këta të dy janë në shërbim total të asgjësimit dhe të likuidimit Partisë Demokratike. Po tani çfarë? Ne çfarë do bëjmë? Ne pa diskutim do të ndjekim të gjitha shkallët. Jo se shpresojmë tek drejtësia e Sorosit dhe e Ramës. Po pse? Sepse ajo pa drejtësia është përdorur për Partinë Demokratike si tokë pushkatimi. Ndërkohë që drejtësi për incineratorët s'ka, për rrugët 22-3 milion euro kilometri s'ka, drejtësi për vjedhjen drogën mbas të dinë që është bën këtë Shqipëria nuk ka, drejtësia është thjesht një sektor i vogël në thundrën e ekzekutivit, por për sa i përket opozitës drejtësia ngrihet dhe merr rolin e togës së pushkatimit. Ne do ta çojmë këtë në të gjitha instancat dhe pastaj në gjykatën evropiane, rruga institucionale, rruga politike. Ne rezistojmë
ne do të jemi këtu, kemi filluar një. Po po, me atë revolucion që ju se keni marrë seriozisht. Revolucioni vazhdon dhe po ju them unë gjë. Do të vazhdojmë protesta, greva, nuk ndalemi. Ju kam thënë që do të faza e dytë do të jetë ne me shenjë. Nuk do të mundet dalin as nga shtëpia këta hajdutët. Basta.